Ka marr fund arratia 49-vjeçarit Besnik Pietri, cili në muajin gusht të këtij viti vrau me automatik. I zhvjerrin dhe i shkunatin në fshatin Grykzez të Lezhës. Ai qëndronte i fshehur në një shtëpi të braktisur në fshatin Kaçinar të Mirditës deri para ditën e kësaj të premte, kur u prangos nga forcat rinea. Gjykata e Lezhës kishte caktuar ndaj 49-vjeçarit arrest në burg në mungesë pasi nga hetimet rezultoi se është autori dyshuar i vrasjes së dyfisht. Në 26 gusht, Pietri qelloi me breshëri plumbash ndaj 56-vjeçarit Pierin Priaku dhe djalit të tij të vetëm Gentit, 32 vjeç, duke u marrëtur në derën e shtëpisë së tyre. Babe Biri ishin kthyer nga Italia ku jetonin prej shumë vitesh pasi kishin një dasëm në vendlindje. Ndërsa autori ish dhëndri i tyre kishte ndjekur çdo lëvizje derisa u hakmor për një konflikt të vjetër familjar. Besnik Pietri ishte divorcuar 6 vite më parë nga vajza Pierin Priakut, e cila gjithashtu jeton në Itali. 49-vjeçari kishte pasur konflikte të vazhdueshme dhe madje ka vuajtur 2 vite burgim në Itali për kanosjen e ish-bashkëshortes. Nga dëshmitë të afërmve në polici mësohet se shkak i konfliktit ishte një borxh i pakthyer prej 1 milion lekësh dhe gjithashtu autori pretendonte se ish-gruaja nuk e lejonte të takonte dy vajzat.